ishte momenti më i vështirë në jetën time, do ta thoja, sepse unë nuk doja që të kisha fëmijë aq herët. Mërzita shumë. Edhe jam penduar për atë që kam bërë, se nuk doja që ta mbaja fëmijën, doja që ta hiqja. Dersa piva edhe ilaçe që ta bëj abortoja fëmijën. Por falenderoj Zotin që nuk i ndodhi asgjë. Edhe vazhdova kështu me shtazanin, isha e re, isha 16 vjeç e gjys. Akoma si kisha mbushur 17. Ka qenë momente më i bukur. Kur lindi djali, më duk si kur jeta ime do ndryshonte aty. Do merë të këthes tjetër. Por e vetëmja gjë e bukur që kam nga ajo është vetëm fëmijët. Djali rritej, ne vazhdonim po e njëta gjë. Zënka, debate. Pastaj fillova dhe punë, të punoja në një fasoneri. Aty fillova të dalë, të shkoja në punë, të dilja të paktën, ta kaloja gjysmën e ditës në punë, mos t'isha e mbyllur. Pastaj ngela shtazam me djalin e dytë. Dhe në muajt të tetë e lash punën, se nuk mund të vazhdoja më. Aty vetëm shtoheshin problemet, hallet, zënkat prap, nuk është se kishte ndonjë ndryshim. Ka pas raste që edhe më godiste kur ishin fëmijët prezent. Fëmijët janë të vegjël edhe kanë pak ato traumat e vogla që kanë përjetuar në ato momente. Thoja më mirë, më mirë t'i kiki unë nga kjo botë dhe t'jetoj njerëzit e tjerë qetë. Që mos t'i bëhem barras familjes. Unë tentova që t'largohesh nga shpia dhe ajë më fut në dhomë dhe më godet. Më mbyll derën, më mba derën mbyllur me qels që mos dalë. Edhe atë natë nuk dola, po t'nesme në gjesë vendosa që t'largohesh dhe sa u zgjova ika. Kam ikur 3 herë, jam këthyër. Me idenë se do ndryshonte sjellje, do ishte çdo gjë ndryshe. Familja më mbështeti, ata më thanë mund të vish të shtëpia, nuk ke pse të bësh asgjë tjetër. Edhe unë mora fëmijën dhe u largova. Në fakt fëmijët e kanë kuptuar vetë. Unë ju kam thënë që nuk do jetoj më aty, do e takoni sa herë doni, kështu, po nuk është se e kuptojnë tamam atë pjesën që jemi ndarë. Sot jam shumë e lumtur. Kam marrë jetën time në dorë vetë. Vendos vetë për çdo gjë që do dua për të ardhmen. Punoj. Dhe jetoj me familjen, me mamin, babin, vllajin dhe dy fëmijët e mi. Ëndrej me të kem një profesion caktuar, të bëj një kurs për një diçka që mund ta kem punë në të ardhmen, vetëpunësinë. Që t'ju krijoj fëmijëve një mundësi më të mirë jetese.